السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kohët e fundit, media perëndimore duke tërhequr vretje mbi angazhimin e xhamatit për promovimin e mësimeve patësore islame, gjë që nuk praktikohet nga shumica e muslimanëve, na pyesin se duke qenë se ne jemi pakicë e vogël dhe aq më tepër që nuk njihemi si musliman nga shumica e muslimanëve, atëherë si mund të pretendojmë se ne si ahmedian me të vërtet ndjekim mësimet e vërteta të islamit? Të njëjtat pyetje më janë bërë edhe gjatë turneut të Gjermanisë, se si mund të bindeni muslimanët e tjerë për t'ju përmbajtur këtij mësimi, të cilin e quani mësimin islam, kur ata nuk ju pranojnë si musliman. Pyetjeve të tilla gjithmonë jemi përgjigjur duke argumentuar se këto mësime patësore islame burojnë nga Kurani famlart, hadithet dhe suneti i shkëlqyer i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk flasim absolutisht në erë që të bëjmë qefin të tjerëve apo të bëjmë përshtypje duke u kundërpërgjigjur akuzave të tyre. Qëndrimi ynë se Islami kurse si nuk është fe e dhunshme, nuk e kemi sajuar tani, duke u përshtatur rrethanave bashkëkohore. Ne promovojmë me argumente dhe prova se mësimet e Islamit kanë përkrahur gjithmonë të drejtat e Zotit dhe të drejtat e krijesës. Për sa i përket pyetjes se si mund t'i bindi muslimanët e tjerë për t'u nënshtruar këtyre mësimeve, le të dihet se sipas parashikimeve të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, reformatori i kohës me titujt Imam Mehdi dhe Mesih i premtuar duhet të vinte në kohën kur muslimanët do të kishin rënë shpirtërisht dhe moralisht. Qëllimi i tij do të jetë ndreqja dhe reforma e muslimanëve, si dhe përsjellja e mesazhit të vërtetë të Islamit te jo muslimanët. Kjo profetësi profetike u përmbush në mënyrë madhështore. Allah i madhërisëm dërgoi Mesihun e premtuar dhe Imam Mehdiun a.s. pikërisht në këtë kohë krizash dhe përmes tij na dhuroi botkuptimin e drejtë të Islamit dhe Kuranit famlart. Ai na shpjegoi filozofinë dhe logjikën e çdo porosie të Islamit.
Ne Ahmedian që e kemi pranuar Mesiun e premtuar selam, po ndjekim gjurmët e tij. Dhe detyra jon është thirrja ndaj Islamit, të cilën po e ndjekim duke promovuar mesazhin e vërtetë të Islamit për muslimanët si dhe për jo muslimanët. Xhamatet hyjnore, pra bashkësitë që themelohen nga profetët, nuk arrin fitoren brenda ditëve, por zhvillimi dhe progresi i tyre është i ngadalt. Ata na pyesin se si do të bindim muslimanët e tjerë. Ne u përgjigjemi se a nuk shikoni se sot ky xhamat është në miliona dhe pjesa më e madhe e tyre vijnë nga sektet e tjera muslimane. Kur u qartësohet mesazhi i xhamatit dhe nuk mbetet asnjë dyshim në deklaratat e Mesihut të premtuar selam, dhe e gjenë në përputhje me thënjet dhe profecitë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atyre nuk u mbetet asnjë zgjedhje tjetër vetë se të bëhen pjesë e këtij bekimi. Sot jo vetëm muslimanët, por edhe ndjekësit e feve të tjera po dynden në këtë xhamat dhe dash Zoti, një ditë kjo pakicë do të shndrohet në shumicë. Kjo është fjala e Zotit dhe nuk kalon asnjë ditë që të mos shohim përmbushjen e saj. Miliona persona që antarësohen në xhamat çdo vit, shumica prej tyre janë muslimanë. Edhe pse na mungojnë burimet njerëzore dhe numri i misionarëve është i pamjaftueshëm, mirëpo Allah i lartësuar po udhëron frutat e paimagjinueshme për përpjekjeve tona. Madje një pjesë e madhe për tyre antarësohen në xhamat përmes udhëzimit të Zotit. Për shembull, shumë kush ka pranuar xhamatin me anë të ëndrave. Ëndrat që kishin parë në fëmijëri, në rini apo para shumë kohe, u kujtohen kur bien në kontakt me xhamatin dhe u qartësohet vërtetësia e xhamatit. Disa kanë pranuar xhamatin pasi që bën istihare, duke kërkuar Allahut ndërmjetësimin në zgjedhjen e tyre. Disa kanë dëgjuar thirrjen tonë nga mualliminët apo nga misionarët tanë, apo nga thirrësit, si dhe nga radiot dhe kanalet tona televizive. Allahu u zgjidh në yjet e zemrës, pra shtrëngimit e shpirtrave, dhe disa bëhen dëshmitar të shenjave qiellore, apo pranojnë xhamatin duke parë përfundimin e kundërshtarëve të xhamatit. Qysh në krye të herës, kur emri i Mesihut të premtuar selam ishte i panjohur dhe i padëgjuar për shumë kënd, Allahu i kishte premtuar atij se ai do të siguronte atij nderim dhe përparim, pra një fitore madhështore. Ndërsa në vitin 1883, kur ende nuk ishte ardhur në jetë ëndra e xhamatit, pra nuk është realizuar akoma dhe nuk është themeluar akoma xhamati, e as ai, pra Mesihu premtuar selam nuk kishte shpallur deklaratat e tij dhe shumë pak e njihnin që kataballahu al-aghlibanna ana wa rusuli, pra mori këtë shpallje që Allahu ka vendosur që unë dhe të dërguarit e mi të ngadhënjen patjetër. Allahu ju drejtua Mesihut të premtuar selam me fjalët la mubaddila li kalimatihi. Domethënë askush nuk ka fuqi të ndryshojë fjalët. Mesihu premtuar selam ka marrë mjaft shpallje që tregojnë për zhvillimin dhe për hapjen e xhamatit. Allah i Madhërisht më ka thënë, unë do të të fuqizoj, unë do të të fuqizoj dhe do të të shtoj grupin e dashamirësve. Sot xhamati i këtij njeriu të vetëm, pra të këtij njeriu që ishte i vetëm, të cilët Zoti i kishte premtuar, po përhapet katërcipërisht me shpejtësi të madhe. Çdo ditë i agon me suksese dhe arritje të reja. Sot në këtë fjalim dua të ndaj me ju disa rrëfime dhe ngjarje të cilat tregojnë se si Zoti i Madhërisht mua tregon udhën e tij shpirtrave kërkimtar
dhe i udhëzon drejt xhamatit të tij të zgjedhur. Misionari unë nga Kazani, pra në Rusi, shkruan se ai ishte prezantuar me të nderuar San Sifiloif sahibin dhe zhvilloi disa takime me të dhe u përgjigj pyetjeve të tij dhe pas një farë kohe ky zotri San Sifiloifi u antarësua në xhamat. Duke treguar ngjarjen e Betit, ai rëfen se kishte parë në ëndër se ai ndodhe në zonën e Siris, ku dy grupe ishin ndeshur me njëri tjetrin. Teksa vazhdonte ballafaqimi i tyre, vjen një grup i tretë dhe i porosit dy grupe të tjera për t'u pajtuar dhe për t'i dhënë fund konfliktit. Sepse kështu veç po e derdhnin gjak njëri tjetrit. Të dyja grupet pranojnë vretjen e grupit të tretë dhe dorëzojnë armat dhe pajtohen sa kaq duke u përqafuar me njëri tjetrin. Atëherë ky mik rus pyet dikë tjetër, po në ëndër, se kush është ky grupi i tretë që ndërmjetësoi dhe pajtoi grupet të tjera. Atëherë përgjigjet se këta janë antar të xhamatit musliman Ahmedia. Ndërsa në një ëndër tjetër kishte parë se koha ishte e vrentur, sikur do të binte shi, ndërsa frynte një fllad i lehtë. Dhe dikush thërret me zë të lartë, Ahmediati është besimi i vërtet. Ahmediati është besimi i vërtet. Dhe kështu ai pranoi xhamatin duke parë këto ëndra, pra duke u udhëzuar për Zotit. Zonja Malika nga Franca, duke përshkruar ngjarjen e pranimit të xhamatit, tregon se mesazhi i Ahmediatit kishte mbërritur në familjen time dhe shpeshherë bisedat tona silleshin rreth kësaj teme që filani u antarësua në xhamat duke parë ëndër e të tjerë. Unë, edhe pse i dëgjoja këto fjalë, por asnjëherë nuk kisha thënë diçka. Pra nuk kisha komentuar këtë çështje, pra çështjen e ëndrave. Por një herë ju luta Zotit duke kërkuar ndihmë që edhe mua të zgjidhte dilemën time, se vallë a është Ahmediati i vërtet apo jo. Pas asaj lutjeje, 3 netëve në vazhdim kam parë ëndra njëra pas tjetrës. Në ëndrën e parë pash që po bie kiameti, pra ka ardhur kiameti dhe gjithkund sundonte katrahura. Të gjithë i kishte prekur kjo gjendje e rrëmueshme, përveç vëllezërve të mi. Pra, të gjithë i kishte prekur kjo gjendje e rrëmueshme përveç vëllezërve të mi, të cilët tashmë ishin antarësuar në xhamat dhe dukeshin krejtësisht të qetë. Madje thoshin se kishin për të shkuar në mbledhjen e xhamatit. Unë në këtë gjendje ankthi i përqafoj fort. Në ëndrën tjetër, pash se motra ime Ahmediane më porosiste për të falur namazin, sepse ai është i vetmja rrugë shpëtimi. Në natën e tretë kisha parë që isha ulur midis motrave dhe vëllezërve të mi. Në atë qas i ndjeva sikur Zoti kishte shkruar diçka në dorën time. I ndjeva një farë qetësie në brendësinë time. Dhe pas këtyre ëndrave dhe mendova se ato dëshmojnë vërtetësinë e xhamatit. Pra, pas këtyre ëndrave ndjeva një farë qetësi në brendësinë time dhe mendova se ato dëshmojnë vërtetësinë e xhamatit, kështu që edhe unë bëra bet dhe tashmë e gjithë familja jonë është ahmediane. Abdulaziz Travre sahibi, i cili po shërben në fshatin Shipu të bregut të Filldisht, rëfen se zotri Vamara Travre në plak i moshuar kishte parë një ëndër se disa arab kanë ardhur në fshatin e tij. Por disa banor të fshatit shprehen pa kënaqësi për ardhmën e tyre dhe sugjerojnë se ata nuk qenë arab të vërtet, prandaj duhet ruajtur prej tyre. Ndërkohë po në ëndër i vjen një zë i fuqishëm që thoshte se nëse kërkoni Zotin do të gjeni përmes tyre, pra përmes këtyre vizitorëve. Kaluan disa ditë dhe erdhën misionarët e Ahmedian në fshatin ton. Banorët duke ditur se vizitorët ishin Ahmedian, përhapën se ata nuk janë musliman
dhe që fshatarët të ruhen për tyre. E till fetvja e dietarëve tan pra u përhap nga kundërshtarët. Duke parë gjithë këtë ndodhi, zotëri Vamara Travre i u kujtua ëndra e tij që u shpallose para tij fije e përpej. Pas disa ditësh, edhe ai bëri bet dhe unë të arsua në xhamat. Mori pjesë edhe në xhalsa salanën e bregut të filldisht. Zotëri Beshir Sakla nga Brazzaville, Kongo, tregon se në vitin 2014 ai për herë të parë mori pjesë në xhalsa salana. Ati mësoi se Isa alayhis salam ka ndruar jetë dhe ai nuk ka për të zbritur më në këtë tokë. Unë gjithashtu mësova se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka parashikuar për një kohë kur Islami do të ndahet në sekte të ndryshme dhe atij nuk do t'i mbetet asgjë përveç emrit. Pikërisht në këtë kohë do të zbres edhe Mesihu premtuar selam dhe vetëm xhamati i tij do të jetë në udhëzim të vërtetë. Unë mora edhe literaturën e xhamatit me vete, e cila më ndihmoi për të kuptuar të vërtetën e xhamatit. Atëherë pash një ëndër se dikush më ka dhuruar një veshje të bukur në ngjyrë të bardhë dhe roz. Pastaj në muajin Ramazan pash një ëndër tjetër që jam duke udhëtuar në një autobus luksoz. Kjo ëndër më qetësoi zemrën sepse autobusi është një mjet udhëtimi dhe rruga ishte mjaft e bukur. Unë me njëherë pas kësaj ëndre pranova xhamatin. Ahmediani i ri nga Kirgizstani, zotri Ashlen Ramel Sahibi, rrëfen ngjarjen e tij të pranimit të xhamatit kështu. Ai shkruan: Unë jam lindur në një familje me traditë muslimane. Prandaj Islami si fe nuk ishte e huaj për mua. Por kur s'kisha menduar për qëllimin e besimit në jetë. Në punën time takova presidentin e xhamatit të Kirgizistanit. Ne bisedonim për tema të ndryshme dhe kur flisnim për çështjet fetare, kuptoja realitetin e gjendjes së muslimanëve. Kuptova se muslimanët e sotëm nuk praktikonin Islamin e vërtet. Duke folur me të, mora edhe përgjigje për shumë pyetje. Fillova të studiova fen seriozisht, duke lexuar Kur'anin, famlarët, thënjet profetike dhe shkrimet e Mesihut të premtuar selam, si dhe fjalimet tuaja. Kështu hapa Kur'anin për herë të parë në jetën time. Një ditë vendosa të antarsohem në xhamat, por atë natë pash një ëndër se miku i babait tim mu drejtua, duke treguar një vend se aty ka një shenje dhe unë ti mos tregoja askujt atë shenje. Përndryshe terroristët do të shkatrojnë atë vend. Kur ju afrova atij vendi, pash se ai ishte kopsht i madh dhe një krijesë e ngjashme me fluturat. Po fluturonte në të. Unë mendova se mund të fshehim si mund të fshehim një shenje aq të qartë. Atëherë edhe unë fillova të fluturoja si zogj dhe mbëri në shtëpinë e miqve të babait tim, të cilët po pinin çaj. Ata më morën si zog, por unë me zë të lartë u thash Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 3 herë. Ata u çuditën se si mund të flas një zog. Atëherë unë ngjitem drejt qiellit dhe marr formën e një engjëlli. Kur shoh nga toka i gjej të vdekur dhe asnjëri nuk ishte mbetur i gjallë. Atëherë fluturoi drejt shtëpisë sime. Dhe sapo u ktheva në shtëpi, më doli edhe gjumi. Pas kësaj ëndre vendosa të bëjmë Ahmedian sepse Zoti më kishte falur një fuqi të jashtëzakonshme. Abdul Hadi Sahibi nga Egjipti rrëfen se shumë kohë përpara, kur ende s'kishte mësuar për xhamatin Ahmedia, ai kishte parë një ëndër. Ai kishte parë se është duke ecur në një rrugë të shkretë drejt një destinacioni të panjohur. Rrugës ai ndeshet me një person fisnik i cili më pri në një rrugë të re. Pra ja tregon një udhë të re, një rrugë të re.
Çuditërisht edhe unë nuk e rezistoj dhe pranoj të ndjek rrugën e re me kënaqësi. Sigurisht sjellja e tij humane dhe dashamirëse më ngjall idenë se ai më kishte mbrojtur nga humbja dhe më kishte orientuar drejt rrugës së hajrit, të suksesit. Duke ngjitur lartësi, pra kur arrin një lartësi të saktuar dhe kthej fytyrën për të parë rrugën e vjetër, pra kthej kokën për të parë rrugën e vjetër, shoh se një person mizor po përsekutonte barbarisht disa persona. Atëherë mendova që po të mos më shpoton të ky rob i Zotit, edhe unë do të kisha përfunduar si të tjerët, duke hequr vajtje dhe mundime. Në ëndër më shkon mendja se ai njeri fisnik duhet të jetë Musa alayhis salam. Pas shumë vjetësh, kur u prezantova me xhamatin, kuptova se udha ime që kuptova se udha ime që mund të më shpinte në shkatrim dhe humbje ishte pikërisht gjendja ime ku ndodhesha. Pra gjendja ime ishte pikërisht rruga, udha ime që mund të më çonte drejt shkatrimit dhe humbjes. Ndërkohë njeriu fisnik i cili më kishte shpëtuar nga rruga e vjetër ishte Mesihu premtuar selam. Dhe rruga e re ishte Ahmediati. Pra, ky është interpretim që ai i kishte bërë kësaj ëndre. Këto ishin disa ngjarje që kisha përgjedhur për ju nga Kazani, Kirgistani, vendet ish sovjetike, Evropa, Afrika Qendrore dhe vendet arabe. Edhe pse janë popull të ndryshëm me gjuhë dhe kulturë të ndryshme, por sjellja dhe udhëzimi i Zotit vjen njësoj për të gjithë. Kush po i prind drejt Ahmediatit? Sigurisht ai është Allahu. Zotri Shakur Sahib, një Ahmedian Marakien, ka rrëfyer ngjarjen e tij të pranimit të xhamatit në këtë mënyrë. Ai thotë: "Në fillim kam ndjekur rregullisht emisionin Liqa Ma'al Arab, domethënë takimi me arabët. Emisioni ky që zhvillohej në Mataha me kalifin e 4 Rahimullah Aleh. Një herë pash një ëndër se kalifi 4 Rahimullah Aleh po ecte shtegut që të shpinte drejt majës së Kodrës. Ai ishte veshur në veshje të bardha pakistaneze. Duke ndjekur kalifin nga pas, unë mbri gati afër majës dhe prej atij vendi ku ndodheshim mund të shikonim një dritë të fuqishme, e cila po përhape me shpejtësi në horizont. Pra mbrapa Kodrës shikon një dritë e cila po përhape me shpejtësi në horizont. Dhe kjo dritë ngjasonte me agimin para lindjes së diellit. I ndjeva pak frikë dhe ngadalsova hapat. Kalifi 4 Rahimullah Aleh i ndijoi frikën time. Dhe pra kalifi 4 Rahimullah Aleh i ndijoi frikën time dhe u kthye mbrapa. Duke parë fytyrën e nushme të kalifit, kisha një ndjesi të papërshkrueshme. Megjithatë ai drejtohem duke thënë: "Nuk e di çfarë fshihet pas këtij dielli, që lëshon një dritë kaq të fortë." Kalifi 4 Rahimullah Aleh buzëqeshi lehtë dhe më tha: "Më ndiq mua dhe mos ki frikë." Alhamdulillah, sipas ëndrës, unë pavarësisht rreziqeve dhe vështirësive, vazhdova të ndjek rregullisht emisionin Liqa Ma'al Arab, derisa më erdhi destinacioni i pranimit të xhamatit. Ndonë se kisha vendosur për të pranuar xhamatin që kur kisha mësuar rreth tij, si dhe kisha marrë pjesë edhe në ceremoninë e betit përmes mëtas. Por shpirti nuk më gjente karar sepse fjalët e betit ishin në anglisht, prandaj nuk kisha kuptuar asgjë. Megjithatë, sipas meje, beti i vërtet është bindja në vërtetësinë e Mesihut të premtuar selam dhe përpjekje për zbatimin e kushteve të betit. Dhe unë këtyre u përmbahesha. Kur u lidha me xhamatin, bashortja ime gjithashtu pranoi xhamatin. Në vitin 2010, unë dhe bashortja ime plotësuam formularin e betit dhe unë të arsuam në xhamat.
Doktor Hijaz Karimi nga Algjeria është pjesë e amiles së xhamatit dhe shërben në detyrën e sekretarit të përgjithshëm në xhamat. Ai ka qenë edhe në burg në rrugën e Zotit për shkak të situatës atje që është krijuar për disa kohësh. Pra shteti i persekuton anëtarët e xhamatit duke u burgosur dhe duke i vendosur lloj sanksionesh. Dhe ata akoma po kalojnë një periudhë të vështirë. Allahu u largoft të gjitha vështirësive. Allahu u largoft të gjitha vështirësitë. Doktor Hijaz Karimi shkruan rreth pranimit të xhamatit me këto fjalë. Ai thotë që është dëshpëruar nga deformimi i mësimeve dhe të koncepteve të Islamit. Pra shkruan që isha i dëshpëruar nga deformimi i koncepteve dhe mësimeve islame, si dhe nga komentimet e Kuranit famlar. Shpeshherë duke lexuar interpretimet e dietarëve e pyesja veten: a me të vërtet Kurani që nga fjala e Zotit? Zoti më deshi që rastësisht të takoja një mik ahmedian nga Jemeni dhe pata fat të lexoja shkrimet e Mesihut të Premtuar selam. Para se të lexoja komentimet e Mesihut të Premtuar selam rreth Kuranit, kam falur namazin në fil dhe jem lutur Zotit që të më udhëzojë drejt rrugës së drejtë. Sa më shumë lexoja ato, aq më shumë më çlirohej shpirti. Nga forca dhe madhështia e fjalëve të tij më zuan të dridhurat. U binda se ato nuk ishin fjalë njerëzore, por shpallje e pastër hyjnore. Por para se të vendosja për tu antarësuar, bëra një istihare. Si rezultat pash një ëndër se unë bashkë me disa shokë të mi po kaloja nga qyteti në kohën e darkës. Ndërkohë ra zile në telefonin tim. Dhe kur e pash ishte thirrja e Imam Mehdiut alayhis salam. Mendova që ti mos hap telefonin, por ti bëj unë zile, pra të mbyll thirrjen e tij dhe ti merrja unë. Nëse nuk më hap telefonin, pra mendoj në ëndër që nëse nuk më hap telefonin, atëherë ai me të vërtetë është i dërguar prej Zotit. Në të kundërt, jo. Nuk e di nga më erdhi kjo ide në ëndër se të dërguarit e Zotit nuk përgjigjen në telefon. Kur e morën në telefon, zilja binte për një kohë të gjatë, por ai nuk e hapi. Pastaj Imam Mehdi alayhis salam manifestua para meje aq madhërisht saqë më zuri frika. Zura të recitoi ajetet e Kuranit dhe Audhu Billahin, duke shpresuar se shejtani të mos më ngatrojë këtë çështje. Nga frika më doli gjumi. Ishte pikërisht koha e sabahut dhe u binda se ëndra ishte e vërtetë. Kështu që bëra bet dhe u antarësova në xhamat. Kryemisionari i xhamatit në Senegal shkruan një ngjarje që tregon se si shenjat shfaqen për njerëzit dhe ata udhëzohen për betin. Ai shkruan që ne përsollën mesazhin e xhamatit në 3 fshatra të rajonit Casamance të Senegalit. Duke parë hecurinë dhe përparimin e xhamatit, hoxhallarët kundërshtar dhe kryplaku vendosën të bënë lutje kundër nesh. Ata lexonin pjesën e Kuranit dhe pastaj duke goditur dyert e tyre në tokë, luteshin për shkatrimin e xhamatit dhe për vdekjen e misionarit tanë. Mezi kishin kaluar disa ditë që kryemami i tyre u kafshua nga gjarpëri. Ata u mblodhen sërish që të luteshin për shpëtimin e imamit të tyre, pra për shërimin e imamit të tyre, por ai volli i gjak dhe vdiq. Pas disa ditësh, edhe kryplaku që ishte lutur kundër xhamatit u kafshua nga gjarpëri. Hoxhallarët dhe besimtarët u lutën dhe edhe për shpëtimin e tij, por edhe ai gjeti vdekjen. Pas kësaj ngjarje, të gjithë banorët i zuri frika. Se kjo ishte pasojë e lutjes kundër xhamatit Ahmedia dhe imamit të tyre. Por hoxhallarët u shprehen se kjo ka ndodhur për shkak të gjarpërimeve që janë lëshuar nga gjindet. Pas disa ditësh, edhe zvendës kryeplakun e hëngri gjarpëri. Dhe ai dha jetë në të njëjtën mënyrë. Atëherë banorët e fshatit shkuan te imami i xhamatit ton, pra te misionari i xhamatit ton, i cili nuk dinte asgjë për lutjen e tyre kundër xhamatit, si dhe për përfundimin e tyre. Banorët i kallëzuan të gjitha ngjarjet dhe kërkuan që ai të shpëtonte ata nga pasojë e lutjes së tyre.
Misionari ynë shkoi në fshatin e tyre dhe i njoftoi ata nga deklaratat e Mesihut të premtuar selam dhe lutjet të kundërshtarëve të xhamatit për shkatrimin e xhamatit. Zoti do t'u refuzojë duke përplasur në fytyrën e tyre. Pra, ai tregoi që lutjet e kundërshtarëve të xhamatit për shkatrimin e tij, Zoti do t'u refuzojë duke përplasur në fytyrën e tyre, ndërsa xhamatit do t'i jap përparim dhe suksese. Alhamdulillah, tashmë më shumë se 700 persona kanë pranuar xhamatin nga këto 3 fshatra. Nganjëherë edhe kundërshtarët u tregojnë shpirtrave të sinqert rrugën e së vërtetës. Muallimi ynë nga rajoni Goromo i Burkina Fasos ka dërguar një ngjarje të tillë. Ai shkruan: djali i një imami selef në fshatin Purake mori pjesë në një program të xhamatit, ku kishte parë se si një hoxh jo ahmedian, i cili kishte mbrojtur doktoratën, në vend që të jepte argumente kundër xhamatit, vetëm përdorte fjalë ofenduese dhe fyese kundër Mesihut të premtuar selam. Kjo gjë i bëri shumë përshtypje djalit të imamit selef dhe ai nisi të studiojë rreth xhamatit. Dëgjonte rregullisht emisionet e xhamatit në radio. Një ditë ai e pyeti edhe babait e tij, imamit selef, gjykimin e islamit rreth xhamatit musliman ahmedia. Ai u përgjigj prerazi se ahmedianët nuk janë musliman, prandaj as mos u afro atyre. Por ky djalosh vijoi të ndiqte rregullisht radion ton dhe pastaj kontaktoi muallimin ton. Ai bëri bet dhe u antarësua në xhamat. Kur babai i tij mësoi për këtë zhvillim, ai i foli shumë ashpër dhe i dëboi nga shtëpia. Pas pak ditësh, ema e djaloshit e mori në telefon dhe tregoi se është prishur gjithë harmonia e familjes dhe prandaj i lut që të kthehet sa më shpejt në shtëpi dhe të pajtohet me baban. Kur djaloshi ahmedian u kthye në shtëpi, babai i mblodhi gjithë fshatin dhe njoftoi se i biri i tij është bërë qafir. Në traditat afrikane, pakënaqësia e babait kundrejt fëmijëve konsiderohej shumë e rëndë. Prandaj natyrisht edhe djaloshi u pikëllua shumë dhe u angazhua në lutje. Atëherë ai pa një ëndër dhe dëgjoi zërin që i drejtohej duke thënë: nëse do të shpëtosh, atëherë, pra nëse do që të shpëtosh, atëherë qëndro besnikërisht në xhamat. Kjo ëndër i dha kuraj dhe qëndrueshmëri këtij djaloshi dhe ai lajmëroi baban e tij se mund të bëni çka të doni, por unë nuk tërhiqem dot nga xhamati. Pra unë mund të largohem nga xhamati. Pra Allah i Madhërisëm ngulit të vërtetën e ahmediatit në zemrat e të sinqertëve. Edhe pse ata jetojnë mijëra kilometra larg dhe udhërojnë qëndrueshmëri dhe forcë në besim. Nëse në një anë përmes mësimeve të vërteta të Islamit, Allahu i Madhërisëm ka krijuar grupe të shërbëtorëve të sinqertë të Mesihut të premtuar selam, ai gjithashtu i ka bashkuar duke vendosur një dashuri për njëri tjetrin. Amiri i Beninit ka dërguar një ngjarje të tillë besimshtytëse nga qyteza Kale të rajonit Parako. Kjo qytet ndodhet 114 km nga qyteti Parako. Dhe për të mbërritur atje duhet kaluar përmes rrugëve të pasfaltuara dhe pyjeve të dendura. Ai shkruan se vitin e kaluar ne kishim vizituar këtë qytet dhe disa persona edhe ishin antarësuar në xhamat. Si vjet, zhvilluam një mbledhje në këtë fshat dhe ku ishin të pranishëm të sapo antarësuarit e xhamatit nga rrethinat e qytetës. Kur delegacioni qendror mbriti në fshat pas një udhëtimi të gjatë dhe të mundimshëm, banorët e fshatit i pritën me slogane. Pritja e tyre ishte aq manitse saqë na u zhduk e gjithë lodhja. Në këtë mbledhje, kryetari i ri i xhamatit Makara shprehu përshtypjet e tij në këtë fjalë. Ai tha: "O njerëz, kjo është rruga e drejtë, e cila na dhuroi jetë. Kjo është Islami i vërtet, që na mësoi dashuri për njëri tjetrin.
Imami jo Ahmedian kishte tentuar të mbillte përçarje dhe urrëtie në zemrat tona, ndërsa Ahmediati në bashkoi zemrat. Po kështu, kryetari i ri i xhamatit Doro deklaroi se vetëm nëpërmjet Ahmediatit kemi mësuar Islamin e vërtet. Kur shkuam në Xhalsa Salana, askush nuk bëri dallim me ne. Të gjithë të pranishmit, qofshin nga qytetit apo nga fshatrat, ishin mbledhur në një vend me paqe dhe harmoni. Ahmediati na ka falur kuptimin e drejtë të besimit dhe me mëshirën e Allahut kemi filluar të adhurojmë atë. Një fshatar shprehu mirënjohje ndaj xhamatit duke thënë se ne jetonim në pyll. Ishim aq të pagdhendur, saqë as i biri nuk respektonte të atin. Por mualliminët dhe imamët e xhamatit kanë punuar aq shumë për edukimin ton dhe për tërbiyetin ton, saqë sot gjithandej dëgjojnë thirrjet e selamit, pra për thirrjen e respektit për njëri tjetrin. Në saje të mëshirës së Zotit, kërkimtarët e së vërtetës, musliman apo jo musliman, të gjithë po bashkohen në flarmurinë e Mesihut të premtuar selam dhe po forcohen në besim. Amiri i Sierra Leonit shkruan se vitin e kaluar xhamati u themelua në fshatin Selo, por imami i fshatit nuk kishte pranuar xhamatin. Por kur imami deklaroi se edhe ai po antarësohet në xhamat, disa keqdashës mbritën në fshat me qëllim të ndiznin konflikt dhe trazire në shoqëri. Ata e lajmëruan imamin se meqë xhamia ku shërben ti i përket shkollës pra sektit Malikie, prandaj ose largohen nga Ahmediati ose tërhiqen nga imameti i xhamis. Imami u përgjigj se kishte pranuar xhamatin pasi që e kishte studiuar për një kohë të gjatë. Dhe tha, meqense se jam imam, unë mund të kuptoj këto gjëra më mirë se ju. Prandaj ju tregoj edhe juve se Ahmediati është Islami i vërtet. Unë mund t'ju dorëzoj xhamin dhe imametin tuaj, por Ahmediatin nuk e braktis dot në asnjë mënyrë. Pra, ka edhe këtill imamësh dhe dietarësh të cilëve Zoti ka falur arsye dhe aftësi për të dalluar të vërtetën, ndërsa ulemat e Pakistanit në përgjithësi anohen vetëm nga interesat e tyre. Tofik sahibi është muallimi Beninit, ai shkruan se zotri Bamisoro Karim sahibi kishte pranuar xhamatin nga krishterimi. Pra ishte i krishter dhe ishte bërë musliman nëpërmjet xhamatit. Ai na ftoi për të përcjell mesazhin e xhamatit në fshatin e tij dhe na tha se unë jam Ahmedian dhe do të vdes i tillë dhe nuk do të lëkundem as pak dhe do të vijoj të bëj thirrje drejt Islamit, edhe nëse i gjithë fshati i ngrihet kundër meje. Dhe kështu u zhvillua një program dhe në programin e parë në fshat 20 persona u antarësuan në xhamat. Dhe pastaj një student i Xhamia Ahmedias Nigeris shërbeu atje për edukimin dhe për tërbijatin e tyre dhe përmes përpjekjeve të tij 100 persona të tjerë pranuan Ahmediatin në fshat. Duke parë shtimin e xhamatit, imami i fshatit nisi kundërshtime të ashpra. Ai çdo ditë në sabah mbante vaze kundër xhamatit, por ahmedianët u treguan të vendosur dhe të palëkundur. Në këto rrethana Ahmediani i parë i fshatit, pra po ky Bamiroso sahibi, ofroi shtëpinë e tij që të përdoret si vend falje. Dhe derisa të zgjidhet problemi i xhamis, ahmedianët filluan të faleshin atje rregullisht, madje edhe namazi i Bajramit të zhvillua atje. Imami i fshatit u mbush me mollëv dhe shkoi në shtëpinë e Bamisoro sahibit dhe shprehu tërë natin për ati duke i quajtur qafir. Bamisoro sahibi ju përgjigj se kur qesh i krishter, asnjëri nga ju nuk më përsollet mesazhin e Islamit. Tani që kam pranuar Islamin përmes xhamatit musliman Ahmedia, ju më quani qafir. Unë jam Ahmedian dhe do të vdes i tillë si Ahmedian. Pra, imami u largua duke u turpëruar, ndërsa Bamisoro sahibi është bërë një thirrës mjaft aktiv. Ai pavarësisht kundërshtimit të imamit, po fton të tjerë drejt xhamatit dhe përmes tij po antarësohen shumë persona dhe shumë banor të tjerë të këtij fshati. Konate Abdulhai sahibi është muallimi i xhamatit në Burkina Faso. Ai ka rryer se Gjialo Ibrahim sahibi ka njoftuar, pra i ka njoftuar atë se edhe pse ishte musliman përpara,
ai pinte aq shumë saqë njerëzit e quanin budalla dhe të marrosur, dhe askush nuk i afrohej. Një herë ai u sëmur rënd, por askush nuk erdhi për vizitë. Pas kësaj ngjarjeje, pra kësaj sëmundjeje, ai filloi të dëgjonte rregullisht radion e xhamatit dhe Allahu i Madhërisëm i çeli zemrën dhe i udhëroi udhëzim që të pranonte xhamatin. Ai hoqi dorën nga alkooli dhe u sëmur keq, derisa ju duk se ishte momenti i fundit i jetës. Ai u lutë o Zot, nëse Imam Mehdiu, të cilin kam pranuar, është i vërtet prej teje, atëherë më zgjatë jetën. Allahu ja dëgjoi lutjen dhe jo vetëm i shëroi nga sëmundja, por i mundsoi të udhëtonte në Xhelsa Salana. Ai është i bindur se të gjitha këto bekime kanë ardhur nga Imam Mehdiu alayhis salam. Nëse ai është i gjallë sot, kjo është prej bekimit të Mesihut e premtuar alayhis salam. Do të tregoj edhe një ngjarje tjetër nga bregu Fildisht. Zotri Dameli sahibi ka shkruar ngjarjen e pranimit të tij të xhamatit. Ai shkruan se unë i adhuroja idhujt, pra bëja idhutari. Një herë në ëndër pash një grua të moshuar, e cila më adhuroi një ibrik dhe segjade, pra ibrik për të marrë abdes dhe segjade për të falur dhe më porositi për të falur namazet. Unë nuk kuptova domethënien e ëndrës, prandaj shkova te një hoxh që të më sqaronte. Ai më këshilloi se kuptimi është i qartë se ti duhet të falesh, kështu që unë fillova të falem në xhamin e jo ahmedianëve. Por akoma anuhesha nga idhutaria. Pas disa ditësh sërish pash të njëjtën ëndër dhe më doli ajo grua e moshuar e cila më porositi të falesha. Unë u mërzita pak sepse kisha kohë që falesha dhe nuk po kuptoja ëndrrën. Atëherë shkova te vllai im i madh, i cili është ahmedian, dhe ai më këshilloi për të pranuar xhamatin. Atëherë, sipas porosisë së tij, takova misionarin e xhamatit dhe mora informacion për tij. Dhe përfundimisht pranova xhamatin. Ndonë se kam falur namazin edhe përpara, por prirësha nga idhujtaria, ndërsa tashmë duke qenë ahmedian, idhujtaria është zhdukur plotësisht nga mendja ime. Kam njohur Zotin e vërtet dhe kam përjetuar namazin e vërtet, vetëm pasi që u bëra ahmedian. Misionari i Kazanit shkruan se në qershor 2014 kemi vendosur portretin e Mesihut të premtuar selam në dyqanin e një antari me përshkrim në rusisht se Imam Mehdiu i shumë pritur tashmë ka ardhur dhe më poshtë kishim shënuar adresën e faqes sonë. Me që ky dyqan ndodhet në qendër të qytetit dhe çdo ditë afërsisht 10.000 njerëz kalojnë pranë tij, prandaj shumë kush kontaktojnë xhamatin si është duke parë këtë portret, dhe kështu janë hapur mundësitë e reja e përhapjes së xhamatit. Para disa ditësh edhe një ahmedian pakistanez i cili kishte shkuar në Kazan për biznesin e tij, më dërgoi një foto ku portreti i madh i Mesihut të premtuar selam ishte vendosur në një dyqan dhe mendoi se bëhet fjalë për të njëjtin dyqan. Amiri i Burkina Fasos shkruan se një antar i ri, zotri Pare Idris sahibi, kishte rrëfyer se një ditë pas antarësimit në xhamat ai kishte parë një ëndër. Pra, në këtë ëndër ati u tregua se vendi ku ndodhe ai më parë ishte pushtuar nga errësira, ndërsa vendi ku ndodhe ai aktualisht shkëlqehej nga drita. Pastaj i doli gjumi. Idris sahibi përkiste grupit selefi dhe para se të bëhej ahmedian, ai tashmë u thot të gjithë shokët e tij se nëse ata duan të gjejnë dritën e vërtet, atëherë mund të gjejnë vetëm në xhamatin musliman ahmedian, sepse ky xhamat gëzon udhëheqjen shpirtërore të kalifatit dhe suksesi i lidhet të ngushtë me kalifatin. Ai tashmë është bërë një misionar i flakt dhe merr pjesë në përhapjen e xhamatit. Allahu i lartësuar në këtë mënyrë po afron njerëzit te mësimet e vërteta të Islamit. Dashur Allahu, Islami i vërtet do të triumfojë në botë një ditë përmes Mesihut të premtuar selam. Allahu mundsoft çdo kujt çdo kënd të përfitojë nga këto bekime dhe të bëjë rregullisht thirrje drejt xhamatit. Amin. Pas namazit të xumas ka edhe dy xhenaze në munges. Gjenazja e parë përket zonjës Khurshid Ruqayya sahiba, e cila ishte bashortja e Molvi Manzur Ahmad sahib Gënoke të Kadianit,
Ajo ka ndruar jetë me datën 1 shtator 2017 në ditën e Xumas dhe të Haxhit. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo ishte shtërmbesa e Mirza Kabiruddin Sahibit, i cili ishte bashkosi dhe sahabiu i Mesihut e selam. Bashorti i saj ishte misionar për vendet rurale dhe ishte martuar në vitin 1956. Ajo mbështeti plotësisht bashortin e saj në kohë të vështira dhe shtrëngime të mëdha. Ishte kaloi jetën me durim dhe mirënjohje dhe duke falendruar Zotin. Ishte kujdesshme për namazet e 5 vakteve, si dhe për namazin e natës. Gjithmonë lute, ishte shumë mikpritse, edhe i përkushtuar dhe besnike, antare besnike e kalifatit dhe shumë e dhemshur dhe një grua fesnike. Dëgjonte fjalimet e mia rregullisht në MTA dhe për këtë këshillonte edhe fëmijët e saj. Ishte sëmur për shumë kohësh. Allahu ua mundsoft edhe fëmijët të saj të ndjekin rrugën e saj. Allahu ia lartësoft shkallës shpirtërore të ndjerës dhe të mundsoft fëmijët e saj të trashëgojnë mirësitë e saj. Gjenazja e dytë i përket doktorit Salahuddin Sahib nga New Jersey, Amerika. Ai ishte djali i Molvi Imamuddin Sahibit, i cili shërbeu si misionar në Indonezi. Ai ka ndruar jetë me datën 10 shtator 2017 nga sulmi kardiak. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai kishte kryer universitet, kishte bërë doktoratur në New Jersey dhe gjatë pushimeve vinte vazhdimisht në Londër, edhe vinte më shpesh në periudhën e kalifatit të 4, edhe shërbente në zyrën e sekretarit personal apo shërbente edhe në siguri. Personaliteti i tij ishte aq dinjitoz dhe i pëlqyeshëm saqë kudo që shkonte fitonte respekt dhe dashamirësi. Dhe kishte edhe shumë njohuri, ishte njëri i ditur, edhe pavarësisht këtyre vetive të tij, ai ishte mjaft modest dhe i përulur. Dhe dinte të fliste me çdo kënd sipas shijes së tij, sipas njohurisë së tij. Dhe ka shërbyer për një kohë të gjatë në kohën e kalifatit të 4, si thash. Edhe Amiri i Amerikës ka shkruar që ai ishte antari i xhamatit të New Jersey dhe aty prej disa dekadave ka shërbyer në kuzhinën e Gjelsës Salanës dhe ai shërbente si mbikëqyrësi i ekipit të kuzhinierëve dhe sjellja e tij ishte shembullore, pra punonte dhe shërbente me një vetmohim edhe një përkushtim të jashtëzakonshëm. Edhe gjithmonë çdo gjë bënte me vetmohim të plot, duke mos kërkuar asgjë kundrejt saj. Dhe gjithmonë ishte i gatshëm për të shërbyer mysafirëve të Mesihut e selam, dhe thoshte që mund të më kërkoni çdo lloj shërbimi, por mos më jepni detyrë, pra mos më jepni një titull. Allahu ja lartësoft shkallët e tij shpirtërore dhe unë kam njohur që nga fëmijëria në Rabwa dhe kishte një lidhje të përkushtimi me kalifatin. Allahu u mundsoft edhe motrave dhe vëllezërve të tij të vazhdojnë të ndjekin mirësitë dhe vetitë e tij të mira. Amin. Allahumma amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن
ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر